Jemi tani në segmentin e intervistës. Marcela Çereti, gazetarja Shtatpapes, ka realizuar një intervistë me mikeshën e këtij programi, është Ajla Sako, një librare dhe një librdashëse shumë e mirë, një lexuese e cila ka një pafundsi librash në shtëpinë e saj. Dhe këshilla që do të na japi Joy, e di që nuk do të pëlqej fort, por janë pikërisht 5 librat që do ndryshojnë jetën dhe pse. Para se prezentoj materialin, ajo është një mama shumë e mirë. Fantastike, do ta them. Ne dërgojmë një përshëndetje të ngrohtë për vajzën e Ajlës, nëse na ndjek. Edhe më kishte më shumë xhan mua se ty. Është një sfidë që vijon edhe sot për një qershor. Mirë, unë e pranoj humbjen me raste, kështu që të shohim se çfarë Ajla ka zgjedhur për të gjithë ne. Kthehemi vetëm pas pak. Mirëmëngjes, dashuri shikues. Ditën e sotme do flasim për librat, por jo vetëm për librat e thjeshtë, por librat që na ndryshojnë jetën. Dhe këtu jemi me Ajla Sako, që është blogere e librit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit për ftesën. A mund të ndodhë që një libër mund të na ndryshojë komplet jetën ose këndvështrimin që ne kemi për jetën? Unë mendoj që çdo libër na ndryshon, sepse libri na emancipon, na mëson, na ndron mendjen dhe fakti që ka këtë lloj ndikimi tek ne dhe tek jetën tonë do të thotë që na ndryshon atë. Po si mund të ndryshojë një libër? Mund të ndodhi nga që ka një botë tjetër, ti futesh në botën e tij apo merr mësime jetë? Përpos normalisht ai të thith në ato botën e ti dhe shkoputesh totalisht në realitetin në të cilën jeton, ti shndrohesh si njeri sepse futesh në petkun e personazhit kryesor dhe je dikush tjetër, pra të jep këtë mundësin për të bërë një jetë që në realitet nuk është e jotja, ama në atë libër ti je, mund të jesh kushdo, një astronaut, një luleshitse, kushdo. Dhe fakti që ta lejon këtë gjë, pra të lejon këtë lloj shndrimi, të ndryshon dhe mënyrën se si ti mendon, në mesazhet që përcjell, në situatat që përcjell. Një lexues është më i paraprirë ti kaloj situata të ndryshme shumë më lehtë, sepse në një farë mënyrë është përballur me ato në këtë botën imagjinare në të cilën të prezanton libri. Sa mund të zhvilloj botën imagjinare një libër? Apo duhet të lexosh shumë libra që të futesh edhe të ndish librin ai sa duhet? Unë mendoj që është diçka që është kalon grad-grad. Edhe një libër i vetëm mund të ta ndryshoj, por jam e sigurt që nëse fillon të lexosh një libër, është e pamundur të ndalosh. Koha mund të kufizoj, punët, përditshmëria ose monotonia, por ama sa do pak kohë të kesh, sikur dhe një libër në muaj të lexosh ose një në vit, prap e ke atë ndryshimin që ai bën tek personat. Ajla, e mban mend kush ka qenë libri i parë që ti ke lexuar dhe në çfarë moshe ke qenë? I pari është pak e vështirë. Mbaj mend që të paktën në memorien time kanë qenë vëllezërit Grimm, që kryesisht mua më pëlqente ta vizatoja, sepse ma lexonte mami dhe kam qenë diku te 5 vjeç. Po tamam ka qenë një enciklopedi, enciklopedia ilustruar për fëmijë, që ishte e përgjithshme, po ishte aq e bukur, ato skicat i kishte shumë të bukura dhe le të themi, ai ka qenë libri i parë që un kam lexuar i mirëfillt. Ai që më ka ngel pastaj në memori është Harry Potteri, dihet tashmë. Ai më ka ushqyer atë dashurinë për leximin. A je munduar t'i ruash këto librat e parë që ti i ke lexuar, ndoshta ka tregosh vajzës? Po i kam. Vetëm këtë enciklopedi që përmenda e kam pak të dëmtuar se vllai im kishte një tendencë që i pëlqente shumë ato vizatimet dhe thjesht i priste, po që kam në plan ta rinovoj, do blej një kopje të re që ta kem, ato të vjetër normalisht, se librat e vjetër janë çmuar, por që ta kem kështu të plot. Po që i ruaj. Të ndalimi tek 5 libra që Ajla mendon se të ndryshojnë jetën, por dhe botë kuptimin. Unë në fakt i kam, jam të reguar pak egoisti, i kam zgjedhur si pas preferencës time, po tek ai komuniteti Instagramit që unë kam, bëra një si tip pyetësori nëse ishim pak a shumë në rregull dhe shumica prej tyre po ishin libra të cilët dhe personave të tjerë i kishin ndryshuar jetën, botë kuptimin, mënyrën e të menduarit, më kishin pas një impakt. Unë do e nis me dashurin time Ana Kareninën, që është klasiku imi preferuar,
E kam zgjedhur si libër pikërisht për mënyrën se si ka ndryshuar pikpamjen time për shoqërinë, për marrëdhëniet shoqërore, marrëdhëniet njerëzore. Tolstoi këtu ka përshkruar në mënyrë më fantastike të mundshme raportet njerëzore, burr-grua, mike-mik, normalisht edhe dashnor-dashnore, sepse hyn dhe Vronski që ka një lidhje të jashtëligjshme me anën. Çfarë do lloj raporti të mundshëm, familjar, shoqëror, prindëror, ai e ka përshkruar në një mënyrë shumë të veçantë dhe që ty të vërtet të bën t'i kuptosh më mirë, që këto raporte janë shumë, aq sa të forta duken, po aq edhe të ndërlikuara dhe të brishta janë. Kalojmë në një sugjerim të dytë, që është seksi i dytë. Po, është vëllimi i parë, sepse seksi i dytë ndahet në dy volume, volumi i parë dhe i dytë. Këtë e kam zgjedhë sepse këtë ndryshon bot kuptimin për femrën, për gjinin. Seksi i dytë nënkupton gjirnin femërore që ndryshe përcaktohet si seksi i dytë, sepse seksi i parë është mashkull. Simon këtu ka bërë një analizë shumë të detajuar të imazhit të femrës, imazhit të gruas që shikohet në shoqëri, si është parë që nga mesjeta deri në ditët e sotme mund t'i quajmë kështu, po deri në ditët kur Simoni ka shkruar librin. Dhe është një është një libër universal, mendoj unë çdo kush duhet ta lexoj të paktën një herë në jetë, sepse të ndryshon totalisht idenë që ti ke sot, domethënë ne sot luftojmë në një formë, në një mënyrë për të drejta tona, për barazin më sakt, por që aty fillon me kohën kur gratë thjesht shiheshin si plaçk, shiheshin si diçka që duhet për të bërë fëmijë dhe për t'i ruajt, dhe për t'i edukuar dhe për t'i mbajtur, ose dhe si krijesa të mallkuara. Ke faza në libër dhe kultura të ndryshme që gratë duken njihen si mallkim. Nëse lind një vajzë gjithmonë. Nëse lind, po dhe të jesh grua. Ishte mallkim dhe prandaj e kam zgjedhë sepse vërtet të bën të kuptosh çfarë ke sot, kanë qenë gratë të caktuara të cilat edhe kanë vdekur për të drejtat që ne kemi sot edhe të bën vërtet të vlerësosh gjërat. Të vlerësosh gjërat dhe ta kuptosh më mirë nga kemi ardhur dhe çfarë jemi. Kalem tek libri i tretë, Fahrenheit 451. Këtë libër e kam zgjedhur sepse është një libër shumë interesant, është dispotik, i përket zhanerit dispotik, pra libri flet në një bot paralele që librat janë të ndaluar. Nuk është se vritet dikush nëse i gjen, por shpia në të cilën gjenden, sikur një libër të gjendet, digjet. Dhe e kam zgjedhur për simbolikën që ka ky libër të tregon rëndësinë e librit dhe rolin që ai ka në jetët e atyre që e kanë pjesë të tyre, po dhe atyre që nuk e kanë pjesë të tyre. Prandaj ishte shumë interesante dhe vendosa thash, ok, dhe ky është një libër që mua personalisht më ka krijuar një impakt ndryshe, por dhe gjithse kush që ka lexuar ose do ta lexoj, do ta ndikoj me patjetër. Kalojmë tek libri i 4. Kush do ishte libri që Ajla mendon në që në një farë mënyrë jo vetëm të ka ndryshuar jetën, por çdo kuj do i ndryshonte jetën? Është pylli norvegjez i Murakamit. Pylli norvegjez e kam zgjedhur sepse gjithashtu ka lënë një impakt tek unë për tematikën që ai trajton, që është raporti me vdekjen. Është raporti i njerëzve që kanë me vdekjen, i personave që i diçka e tillë dhe është shumë interesante sepse duke qenë dhe aziatik, Murakami është japonez dhe raporti që ata kanë me vdekjen, vetvrasjen dhe kjo tematik është shumë i fort dhe të paktën mënyra se si ai e ka përshkruar të ndikon për të kuptuar personat që ndeshen me një vetvrasje, që ndeshen me vdekjen, që rikthehen, që nuk rikthehen dhe dhimbjen që lë. Ishte shumë interesant dhe prandaj unë e zgjodha për ta pasur në listën e librave që të ndryshojnë jetën. E mbyllim me librin e 5. E pesë që ti mendon se të ndryshon jetën, ose që ty të ka lënë një shije shumë të mirë.
është Krimi dhe ndëshkimi i Dostojevskit. Këtë e kam zgjedhur në fakt, sepse përshkrimi që Dostojevski bën figurës ose portretit të një brasës i është i frikshëm. Madje pikërisht prej këtij libri mendohet që Dostojevski në jetën e vërtet ka vrarë dikë, sepse i bën një përshkrim që askush më parë nuk e ka bërë dhe nuk besoj se do e bëjë ndonjëherë nëse të paktën nuk e ka provuar ose nuk i ka ndodhur vërtet dhe të bën të analizosh atë personazhin, të vihesh në vendin e tij dhe është diçka që ne një faj bëjmë dhe është faj më i thjesht dhe prapë që të bën që ti përjetosh ato, por në rastin e vrasjes e ke shumë herë më shumë. Dhe e nuk e di, më ka pëlqyer të jem në petkun e personazhit. Ajlena, të gjithë listën e 5 librave që ti ke përzgjedhur që të ndryshojnë jetën nuk bën pjesë asnjë libër që është për të punuar me veten. Pse ke zgjedhje? Në fakt është një zhanër që unë nuk pare e preferoj shumë për ta lexuar, mund ta lexoj shumë rrallë, por në momente që vërtet më duhet diçka. Kam informacion ku mund të drejtohem për tematikat të caktuar apo për problemet të caktuar, por nuk më pëlqen shumë të... Më duket si kur i kam të gatshme ato zgjidhjet, më pëlqen më shumë të punoj me vete në këtë formë, në formën e emancipimit, në formën e të ndërruarit të vetes, duke u shndruar dikush tjetër dhe në këtë mënyrë pra të përballjes. Ato më duken shumë të gatshme për si ato... Kur bëjmë testin, i kemi ato përgjigjet gati edhe thjesht i shkruajmë. Mendon, ose të paktën vitet e fundit janë shtuar shumë librat që të ndihmojnë të punosh me veten në aspekte të ndryshëm, financiar, emocional, por dhe në marrëdhënie. Mendon se është diçka komerciale apo që vërtet i ndihmojnë njerëzit që të arrijnë disa qëllime ose disa përfundime në jetën e tyre? Unë kam vënë re, në fakt se fakti që unë nuk e preferoj nuk do të thotë që është e gabuar apo nuk preferohet. Libri është diçka shumë personale dhe ka shije shumë personale. Diçka që mua më pëlqen, dikujt tjetër nuk i pëlqen ose diçka që mua më zgjidh një problem, dikujt tjetër nuk ja zgjidh. Vitet e fundit vërtet ka hyrë një trend për të lexuar libra motivues, vendihmues dhe kanë njerëz që kanë vërtet efekt ose kanë i ka dhënë zgjidhje, i kanë ndihmuar të punojnë me veten dhe i kanë ndihmuar dhe ata vetë në problemet të caktuara. Unë mendoj që janë libra që të ndihmojnë dhe të hyjnë në punë nëse do i përkufizonim kështu. Por jo vetëm librat vetëndihmues, self-help apo këto të ndihmojnë që të punosh me veten. Ajla, unë falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për të gjithë rrugtimin që na treguat që ju keni pasur me librat. Faleminderit ju për ftesën.